Përshëndetje, ju uroj vitin e ri gjithëve juve që më ndiqni nëpër rrjete sociale, kudo që jeni. Ju uroj një vit mbar, shëndet, lumturi në jetë, çdo të mirë që mundet me me ju pru nga i nalt. Inshallah ja vjen, po nuk po di këtyne të opozitës a me ja uru edhe këtyne, po s'po di a kanë vit ri si vjet a se Pak që ky Albin që ja ka prish vitin e ri po nuk po di po nejse edhe edhe atyne po ja uroj burrë se nashta ju ka kalu ajo far nervoza tash ishalla janë ma mirë atë nejse edhe edhe juve opozitës urime vitin e ri ishalla bani ma mirë vitin tjetër nuk dihet mundet me pas naj ndryshim të madh a din po kryesorja Ju që më ndiqni edhe që ma keni dhënë mundësinë me kon i pari në Facebook, në TikTok, e në YouTube e gjithkund gati, me miliona shikime, ju falenderoj shumë, ju uroj vit të ri edhe respekt për gjithë juve, familjen e juj, kudo që jeni, në krejt rruzullin tokësor, ju uroj një vit të mbarë edhe të mirë e të lumtur.